Ku tivuesit e vërtet kanabisit ndodhen në qytet, ndërsa ata që prashisin parcela janë punëtor nga zona e Dukagjinit. Kjo është strategjia që po ndiqet vitet e fundit sipas drejtorit të hetimit dhe parandalimit të krimit në policinë e shtetit Skënder Kalemi. Për këtë arsye mbetet i vështirë arrestimi i kultivuesve dhe trafikantëve që qëndrojnë pas tyre. Por Kalemi, i cili drejtoi edhe operacionin në Dukagjin, ka paraqitur se hetimi do t'i shkohet deri në fund për të vënë përpara drejtësisë pronarët e vërtet të parcelave. Kultivimi bëhet në zonat ose në tokat të askujt të komunës dhe me informacionet që ne disponojmë sot, kultivuesit e vërtet janë ata që rrinë në zonat urbane dhe këtu vetëm paguajnë në njerëz me mëdhitje të cilët i mbajnë në zonat e tyre kultivimit që kujdesen, njerëz që janë me nivel arsimimi të ulët, janë të paangazhuar domethënë për shkak të ndonjë profesioni, ndonjë biznes dhe i përdorin për të punuar. Zyrtari i policisë së shtetit nuk ka përjashtuar edhe masat në përfundim të hetimeve ndaj përfaqësuesve të pushtetit lokal, të cilët nuk kanë bashkëpunuar me policinë në evidentimin e parcelave të mbjella me bim narkotike. Malësia e Dukagjinit është e dyta në hartën e zonave problematike sa i takon kultivimit të kanabis sativës.